Këtu, ai bie që i është bërë dam Kosovës të të nishin po, me gjithë këto po, demonstrata? Pse? I është bërë sepse, shikoni, në atë ku Kosovë dhe më thonë ka marë, ka pas një autonomi, një autonomi që formalisht ka qenë një republik. Por, që është të vërteta, kjo ka qenë rezultati konstelacione ndërkombëtare, rezultati presionit mbi Jugoslavin, të përëndimit, për mu konfederalizu, Jugoslavia, luftës e brendshme, tjere tjere, pushtetit diktatorial të Titos, e shumë faktorve tjere, dhe më thonë, shqiptarëve ka ardhë fatit e dera që në vitin 1968 me fitu autonomin, në kushtetutën e vitit 1964 me e forcu ato, por që vetë demonstrata vitit 1989 tregojnë që Shqiptarët në Kosovë nuk kanë qenë zot me gzu gjithat mundësi që ju ka afru. Si që për dëshmohem edhe sot, në më thonë, kur kretë bota që unë ka me në adhonë, me në bo shtetin, me në një shtetin, edhe na imshojmë me shkellum kësoj pune, sepse jo për diçka tjetër, po thjesht nga që nuk dim, nuk kuptojmë. Nga që nuk kemi një shëshni në një zhvillim të tilë që me shfrytëzu gjithat mundësi atë rast që përna jepët. Pra ndaj është më rëndësi me analizu e të të nishën, sepse kjo ka të bëj, se s'muj me ndresh në të të nishën, s'muj me përmisu, por me ditë mu gjindë në situatën aktuale, mës me përsërit njëtin gabim që është bo. Thjesht, ta një pëthuët, për shamull, a organizur. Natyrisht që nuk ka ardhë asë Nikola Ljubiqiqi, asë Enver Hoxha, me kontaktu kadri kryezion, edhe me thonë, shkrepje që tunë. Sigurisht i kishë ardhë Nikola Ljubiqiqi, me thonë, kadri ju se kishë bose, kishë thonë, keshko ka një qka puna, po, ata e kanë bërë punën që ashtu që e kanë kurdis, ma dje une nuk kam një dokument që ata kanë komuniku me zveti me dokumenta, me letra, ose me gojë, por që kanë koketu njëni me tjetërin. Udhësia sërbe me Enver Hoxhën, kjo të jam shumë i sigur dhe këto muj me pa në bazë veprim të teren. Koketim, e dini që dhe me thonë. Po, e dini. Kur ti e banë veprimin, pa komuniku me tjetërin, për e dini e bëni veprim që ati kam i pëlqy. Edhe ajë tjetër të këthen ty me një veprim që dini që ty kam i të pëlqy, edhe e interesi për bashkët ka qenë që thjesht me rënu autonomin e Kosovës. Këto e ka bo, dhe më në kjo, pëse është interesi Sërbis, është e qartë. Pëse ka qenë interesi Enver Hoxhës, është po ashtu e qartë. Kosova, pas vitit 1968, shikoni, ka bo manifestimin e 500 vjetorit dhe i kësë këndërbejot. Ka bo 100 vjetorin e lidhës Prizrenit. E ka bo me gjitha të të meta që ka pas zhvillimi autonomis. Shkëmbimin arsimor me Shqiprin. Arsimor me Shqiprin. Ka bo, ka mbledh u koni qendrë albërënologjike për botën. Gjdo veri në orë në fakultetin filozofik, studius të albërënologjisë, në të bukë të pitë gjitha onë për dhe botës. Në një mënyrë, Kosova ka bo kashillak si qendrë shqiptarizmet, ka bo kashillak Enver Hoxhës, edhe kjo sigurisht që e ka pengu. I ka penguar dhe thoni me një varfor dhe i ka komendu. Tash ndikimi ka qenë i shumë fesht. Ka qenë vetëm përmes organizatave ilegale të cilat kanë komuniku me, po mdoj, përmes ambasadave në Beograd, në Vijen, e tjere. Por ka qenë edhe kjo, edhe përmes strukturave legale, dhe më thonë duke shëtëzuar, po mdoj, duke shëtëzuar thjesht të etjen që kanë pasur edhe ato struktura legale për shumë për men, për arsimim, për gjëra të cilat në kemë pas shumë